9 raste të reja me koronavirus janë konfirmuar në 24 orët të fundit, duke çuar në total numrin e të prekurve në 548. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë bërë 231 analiza personash të dyshuar si bartës të sëmundjes ose si të sëmurë. Nga këto raste janë konfirmuar vetëm 9 raste pozitive. Nga këto raste, 5 i përkasin Kurbinit, 2 Kuksit, 1 Tiranës dhe 1 Fierit. Në Shqipëri, deri në këto momente, janë testuar 5.311 persona të dyshuar si bartës të virusit ose si të sëmur prej ti, dhe në total janë të konfirmuar vetëm 528 raste. Deri më tani, vetëm 10% e të testuarve kanë rezultuar pozitiv, shifër kjo si pas epidemiologëve që tregon për një kontroll të mirë të epidemisë dhe një numër të mjaftueshëm testimesh. Gjatë 24 orëve të fundit, 19 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 302. Mes 19 të shëruarve janë dhe një mjek dhe dy infermier nga Tirana. Në total, deri më tani janë shëruar 39 personel shëndetësor. Për të shtatën ditë radhazi, numri të shëruarve në vendin tonë është më i lartë se numri i personave të infektuar aktiv, 220. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Mira Rakacolli tha se në dy spitalet COVID janë të shtruar 43 pacientë. Sot, në spitalin infektiv ose në spitalin COVID-1, ndodhen 35 të shtruar, 7 prej të cilve po marrin shërbimin në njësinë e kujdesit intensiv të këtij shërbimi. Ndërsa në spitalin COVID-2 janë 8 pacientë të shtruar, prej të cilve 4 janë në terapi intensive në gjendje të rëndë. 4 të tjerë po marrin shërbimin në pavion. Pavarësisht luhatjes në numra ditor të zbulimit të barzve të virusit apo të sëmurve për ti, situata është një lloj e kontrolluar. Tregusi vërtet është numri të shtruarve në spitale që vazhdon të mbetet në shifrat e qëndrushme të rreth 9 ose deri në 10% e të gjithë të prekurve. Deri sot 26 qytetarë kanë humbur betejën me këtë sëmundje. Burime për raport televizion pohojnë se dy rastet e reja në Kukës janë familjarë të infermierës që rezultoi me COVID të martën. Më herët infermierja infektoi 4 familjarë dhe një koleg që rezultuan pozitiv me koronavirus. Me dy rastet e sotme shkon në 6 numri familjarëve që infektoi infermierja në Kukës. Në Fier numri të infektuarve ka shkuar në 36 bashkë me një person që ka rezultuar pozitiv sot. Report televizion mëson se personi i dal pozitiv është familjar me 3 pacientët që rezultuan të prekur nga COVID-19 dy ditë më parë, ku nga 5 mostrat e reja të marra, një prej tyre doli i prekur. Të gjithë pjesëtarët e familjes dhe personat e kontaktit ndodhen tashmë në karantinë. Report televizion mëson se 5 rastet e reja në Kurbin janë gra që u infektuan në fasonerinë e Krujës. Në këtë fasoneri, deri tani janë prekur edhe 3 gra të tjera nga Kruja dhe 2 nga Kurbini.